ndjekim një sërë të më pas rikëthemi. Fatin e depozitave të litiumit në Serbi duhet a vendos populli serb dhe nuk i takon të huajve të thonë se çfarë duhet të bëjnë. Kështu deklaroi ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill dhe theksoi se litiumi është një mundësi e madhe, por që qytetarët e Serbisë duhet ta shohin vetë nëse është kështu. Hill tha se Serbia ka një vendburim litiumi që është një nga më të mëdhenjtë dhe më të mirët në Europë, dhe se nga kjo Serbia do varet nëse do të jetë pjesë e të ardhmes. Saj. Nëse kërkoni mendimin tim, mendoj se është një mundësi reale për popullin serb, por pa dyshim që serbët duhet jenë të sigurt për atë vendim. Ata duhet të ndjejnë se me të vërtet kjo gjë funksionon, theksoi Hill duke shtuar se litiumi është pjesë e ardhmes. Ambasadori amerikan në Beograd tha se Serbia është një vend i suksesshëm dhe i vogël, dhe se kur vendet e vogla, siç u shpreh ai, me 6 milionë gjysmë banor, kanë rezerva të tilla të mëdha të mineraleve të nevojshme, atëherë është e rëndësishme që ata të vendosin se çfarë të bëjnë me stoqet. Nuk po i tregoj Serbisë se si të marrë vendim për këtë, sepse ajo ka zyrtarët e saj të zgjedhur dhe kompetent. Serbia ka marrë shumë vendime dhe mendoj se vendimet që ka marrë deri më tani për shumë çështje të rëndësishme e drejtojnë Serbinë në krahun e perëndimit, theksoi ambasadori Hill. Mirë kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar me këto zhvillime, por edhe të tjera kemi ftuar zotin Jeton Alimi. Zot Alimi, faleminderit që më mua sot. Klasie e imja. Zotë Alimi, do doja ta nisja me insertin që sa po të gjuam së bashku dhe pyetja ime është sepse Hill pra thot se vendimi për litiumin duhet ta marrë populli serb. Po, kjo informacion nga ambasadori i shërbave në Serbi atje, në kryeqendrën, unë përshpresoj është kjo më shumë është për të frysh zjarin se sa për të qëtuar citatës, se e dinë më shumë mire se që është e litiumës është një benefit shumë i madhë për Republikën e Serbisë dhe për popullat të antje, dhe e dinë vëqishë shumë mire se me këtë në shkrim dhe këtë marveç që ka bu me Gjermanët, e dinë shumë mire se që farë benefiti i kasirë shetit bërë dhe popullatës, dhe këtë është thik me dyteja në zhargonin popullorë dhe më përshpesoj që duhet të qetësuar gjakrën dhe vëqishi musti maj sërbët me ndjo frim të kështi dhe që tje goj e realist që a vjen nga litiumi dhe raport me Kosovën dhe këtë politik të dyfisht e ma në për interesat e veta ishte edhe telefonata e sëtë me Vladimir Putin, presidentin e Rusisë, që për çështën e gazit dhe këtë vëqësi mundohet të marrë sa më shumë benefit edhe nga amerikanët dhe evropianët, po edhe nga Rusia, dhe këtë një ditë duhet të pështetet për mure dhe duhet t'i kallëzojë atje popullatën se në çfarë pozicioni është dhe këtë do vije shumë shpejt koha që edhe vëqësi mund të dorëzohet publikisht në raport me Kosovën dhe me këto politika që është të ndjek rregullisht në kundërshtim me pushtetin e Kosovës dhe me raportet me miqtë amerikanë dhe evropianë dhe ajo karrota e madhe që është për litiumin dhe aeroplanin Rafale është më së shumë e madhe se çishi më veç udhëpuar dhe është kthyer nga evropianë dhe kjo joshja tjetër nga Rusia është për kalkulimet e tij politike dhe aksesiv për ndonjë skem tjetër që mund të vinë në raport mes Serbisë dhe Rusisë. Zotërimi, në marrëdhënjet e Serbisë me Perëndimin, si mund të ndikojë litiumi? Po raportet me litiumi mund të ndikojnë, për derisa e kanë bërë këtë marrëveshje, e kanë ditë të dyanët, është ona medaljes edhe për Gjermanët, po edhe se i mbulon mbi 17% të Bashkimit Evropian çështja e litiumit në moment që të filloj edhe meri përëllu me çështjen e aty në për të panshme këto kjerët, ato bateriat dhe për shpesojit mund të përdorit edhe për qështet tjera dhe është një mbëllit shumë e mirë dhe këtë e kanë gjithë si Serbinë në një event të minë strategik për të vepru edhe për të marra të benefiti për Gjermanë, për dhe Serbia ka benefitin me miliona që mund të rrëdhë nga jo marveshje. Dhe popullat atje ora sështë është që nëko me ditë opozita të atëm qëllën bastë, pse jo edhe do një Amerikanë atje apo shteti Amerikë mund të asishe me ndohet që mund të dalë pidorës edhe kash investimi malë atje, për si të që tjetë këtojnë politikat që mund të arrinë me nivel të madhë, si që kam e prua dhe për shpresoj që këtë edhe qytetarësër duhet të thirë mendje dhe duhet të lejojnë litiumin të filloj ajo marveshja dhe jo me ato lojtë protestave pavarësisht që mund të vinë edhe
dhe të eskalimi situatës dhe vëqi që është mësi përgatitur për çfarë do lloj skenari që mund të vinë nga shoqëria civile apo popullata atje që si qenë të revoltuar. Zotërimja, mund të themi se litiumi është edhe një mundësi ekonomike e mirë pra ose e sigurt për Serbinë? Po, pa tjetër se litiumi ato kanë gjeneruar shumë të ardhëra për kuptohet për shtetë, për shteti ka mënyra tjera që kjo ofroj popullatës dhe të mira benefite pa marrë parasysh me lloj projekte të tyre çfarë i mendon qeveria e vëqiqit atje dhe po mund të përfitoj edhe popullata atje, si që është ai qyteti vogël Lëznis atje, e din shumë mirë për rastin e zotit Paternarizës që unë njoftu ma detale që mund të vijë atje dhe unë përshpresoj që kjo ekonomi, sa do që tjetë bagi, mund të rinjallë një falë lo ekonomi shumë ma fort edhe për gjdo qytetar atje Lëznis, po edhe pse jo dhe të punësohen edhe njerëzit të moshat të shtyra, po varë të ashtë falët kriterë kërkohonë për punësimin aty, po përshpesoj që është një benefit i mirë për shtetin e Serbisë falë atje me qështën e kësaj marveshtë të litiumit. E qartë, por nga shfrytëzimi depozitave të litiumit, zotë Jalimi, cilat mund tjene dhe rrezikët për Serbinë? Po nëse kanë kërkuar ashtu dhe është e vërtit si që kanë thënë ato shështjet civile për ambientin atje, do të bëtë edhe do një matje ma serioze, qoftë edhe nga vetë Gjermanët, apo të pakt do një kompani që është e specializuar për ato dhe nëse vinë me një konkluzion që është dëmshme për shëndetin e popullatës atje, normal që mund të vijë edhe të një ndërprerje e kësoj marveshë se nuk është gjithë shka ekonomia apo beneficet moneda në poshtë pyetje dhe shëndeti i qytetarëve atje dhe nëse vërtetohet një gjë e tillë poshtë pse edhe me konventat e NATO-s po es poshtë pse që mund të stopohet dhe nuk do të lejohet të rrezikohet edhe popullata atje, por është pse që është një kreskenar tjetër atje për djegjen e Vučićit, se e kam kuptuar atje që Vučići përdor politika të shumë fishta në raport kërë është me Kosovën dhe me popullatën atje, dhe e din shumë mirë dhe se përshpesoj Gjermanët i kam bo ato matje para prakisht në mënyrë të heshtë dhe masa në kam vepru dhe s'kam vepru në kokë vete minutat e fundit për kisë që popullata mund të bëjë do një skalim situatës, po ato është situata përshpesoj gjithë shka në kontrol dhe okej, vetëm përvazhdua dhe këto letë protesta jenë në kretët si lej kamuflime apo një loj alibije për të marrë veprime të paktën kundër ligjore, kundër Vučićit. E qërë, zotë Jalimi, në vendimin për litiumin, si mund të ndikojnë edhe kompanitë e huaja? Po kompanitë e huaja për dhere sa kanë marrë pjesa dhe i kanë licensat e tyre për të vepruar atje, besoj se është një benefit të tyre edhe për ato kompani që kanë të bërë shpurjen e atje në ato minjera që të hapën dhe i kanë përfitimet të tyra dhe kupto si pas kontratës që e kanë nëshkura apo mund të nëshkrua X kompani apo Y, tjetër i kanë benefit dhe përfitimet e veta se nuk vinë ato për qështje që është Serbia shteti mirë apo në esem, për i kanë interesat e veta strategjike dhe që të punësojnë sa ma shumë njëri dhe sa të marrin ma shumë qështje të pareve dhe për kompani të tyre të tecën matutje.